proteste që të paqësore u zhvillua sot përpara dyrve të Ministrisë së Punëve të Brendshme këtu në qytetin e Shqipërisë Tiranë, e cila zgjati rreth një orë. Qytetarët ju bën thirrje nëpërmjet rrjeteve sociale rreth ngjarjes që ndodhi përpara disa ditëve në Bregdetin Shqiptar, ku një vajzë e vogël 7 vjeçare humbi jetën si pasojë e një aksidenti. Aksidenti ndodhi në Bregdetin e detit Jon, kur një polic i efektiv i policisë së shtetit në një manovër në detin Jon vrau aksidentalisht një fëmijë 7 vjeçare. Pra ky efektiv i policisë së shtetit nxiti edhe këtë protestë e cila thirrri qindra qytetarë që protestuan për disa orë këtu përpara Ministrisë së Brendshme dhe qytetarët bën thirrje që ministri i Brendshëm t'i japë dorëheqjen. Kjo qeveri ka krijuar një kast, ne njerëzit e zakonshëm dhe kasta e kriminalëve të rilindjes, patronazhistët, të cilët kanë drejt na shtypin me makina, na shtypin me skafet, na helmojnë me ushqimet skaduara, me ilaçet skaduara, kanë drejt na vjedhin pronat, kanë drejt na majnë të varfër. Po ne ku jemi këtu? Kush janë këta? Sot populli është irrituar në gjithë Shqipërinë. Sepse kjo ngjarje ka tronditur çdo familje shqiptare. Mblodhëm këtu për të hequr qafë ta që do fëmijët, që shpëtojnë fëmijët. Heqim qafë ta që po vrasin fëmijët e Shqipërisë. Shkojnë prindrit natë për natë, kanë dy ditë, shkojnë shohin, hapin derën natën, dhonë shohin, a ka fëmijë mirë apo jo. I ka zonë fëmijë. Zonë nga gjumit me rrumë. Unë po vi këtu pasi kam bërë një vizitë tek familja e të ndjerës, i kam shprehur mushtrimet dhe aty pata edhe rastin fatkeq që të shoh edhe Gledis Nanën, shefin e policisë i cili gjasme kishte ardhur për mushtrim, pra kishte ardhur në fakt në vendin e krimit. Unë jam këtu sepse protestoj për atë që ndodh në Shqipëri, protestoj kundër kësaj qeverie e cila ka futur nën kontrollin e vet diktatorial të gjithë segmentet e shtetit, ka vënë policinë në shërbim të trafikut të drogës, të armëve, të gjithë organizatave kriminale të cilat veprojnë në Shqipëri. Kam marrë këtu sepse rasti Jonadës është në fakt jo i vetmi. Unë isha pash edhe për Klodi Rashën kur e vranë policia dhe i vendosen edhe armën të koka. Unë protestoj sepse e di që në krye të shtetit shqiptar sot është një kriminal, një njerëz smurë psikikisht dhe një njerëz me qëllime antikombëtare që ka për qëllim vetëm shpopullimin e Shqipërisë. Prishi një popull i shkollat, prishi kulturën, prishi teatrin, prishi drejtsinë, prishi qetësinë, vraje kur vi për pushime këtu dhe s'ke bërë gjë tjetër vetëm i ke hap rrugën e largimit nga ky vend. Dhe shpopullimi i Shqipërisë nuk është një rast sporadik dhe i paarsyeshëm. Është i vendosur plotësisht në një platformë antishqiptare, e drejtuar nga Edi Rama si një vegël qorre e atyre të cilë flasin për një Ballkan të hapur që janë të gjithë njerëz papec, kukulla të George Soros, të blerë me para të fliqura të spekulantëve dhe në bashkëpunim me Vučićin. Sot në parlamentin e Kosovës nuk kanë guxuar parlamentarët e Kosovës të flasin për vendosjen e nën kryetarit të parlamentit të Kosovës, i kriminal që është vrasës i 800 rasteve në Kosovë. Dhe ata flasin në termë të përgjithshëm ngarkojnë me përgjithësi Evropën, kur nuk guxojnë thonë se në fakt vendosja e njeriu atje është bërë në konsensus me Edi Ramën dhe me ata të cilët ndrojnë për një Ballkan të hapur i cili nuk do bëjë gjë tjetër veç se do ta çojë Shqipërinë drejt një Jugosllavi e tretë kohës së Titos. Faleminderit. Kërkesa e qytetarëve
për të dorëheqjen e ministrit është tërësisht politike. Sepse kështuash në kodin e qeverisjeve dhe qeverive përgjësia në këtë rast e vërteta është qështë ligjore dhe morale, por dhe sikur të mos kishte përgjësi ligjore, përgjësia morale e detyron ministrin të largohet me njërë nga detyra. Natyrisht, kjo ka vetëm një kusht, që ministrit ketë minimum në moralit gjë që ati i mungon. Kjo është. Ju personalisht, nëse do të ishit në rolin e zotit Rama, do i kërkonit ministrit të brendshëm ndërheqjen? Në qoftë se kanë kërkuar dhe ju dikur të ishit në qoftë dhe janë ndërheqë dhe nuk ka ndodhur një rast që të mos ndërheqen ose mos shkarkohen. Ligja jo. Është ligj kjo, nuk mund të jetë ndodhi një ngjarje nga më tragjike. Një skafist i qeverisë në një distancë 3-4 metra nga Buzrera vlohu një fëmijë 7 vjeç me helikat e skafit të tij. Ministri, minimumi është dorëheqja, përveçsaj, natyrisht, si që keni konstatuar, janë shkelur disa nene të ligjit për cilat kanë përgjegjësi ministri. Duhet ishte ndjekur këtë skandal të kokën, ishte Luizin Basha, ministri ka kanë përgjegjësi disa herë. A mund të thoni një rast të kur ka ndodhur kjo, kur ka qenë Luizin Basha ministri? 21 janari është krejtësisht tjetër. Erdhen i solli Edi Rama për të marrë pushtetin me dhunë dhe natyrisht në mënyrë tragjike, por ajo ishte një demonstratë që kishte sipas të gjithë komunitetit ndërkombëtar agjendë marrje pushteti. Janë komunikata. Kurse Voglushja Vogël kishte vetëm ëndrat e saj më të bukura për Shqiprin dhe për Jonin dhe kishtë ardhë të bëndë të realitet ato angra në iman kishtë ardhë nga Londra për të bërë nga shtu. Ju po krasuni gjërat në të pak krasusht. Dhe sepse kishim të bëni me një akt për marrje me dhunë të pushtetit. Dhe atë ishte deklaratë ose besë qofë se kuptoni, kreu i radha që tha se agenda të shtoj një agendë për të marrë një pushtetë. Pushtetin në mërë. Këtu, këta nuk janë për të marrë pushtetin. Këta janë për të vendosë para përgjegjësisë ligjore dhe morale çumçin e familjes. Se ndodhë, qëfar ndodhë në këtë vend dhe çumçin familjes del dhe thur, lavde për Edi Ramën dhe asgjë tjetër. Nga edhe këtu është së mund të krahasoni në njërë, janë pa krahasush. Nëse të përrisha, nëse ministri Mushakohet, që fa aksionit do të ndjeki partia demokratike? Urdo? Nëse ministri Mushakohet, që fa aksionit do të ndjeki partia demokratike? Qytetarë, kjo është i protest qytetarë. Ne jemi këtu jo në një protest organizuar nga Partia Demokratike, por realisht organizuar nga qytetarët. Vetëm se, rase kujtoj, në kuvendin e saj, është deklaruar se mërë fund koha, kur qytetarët mbetën pa mbështetje të Partisë Demokratike në protestën e tyre. Ka që jemi? A është kjo vimësia e protestave që keni paralajmëruar në muajin shtator? Jo, jo, kjo është një protest qytetarë, ku i parajmërojmë si shtatë kurriku, ne dhe në Turqi. Kjo është një protest qytetarë. Nëse qytetarë do të mbjidhen sërish nesër, jo do të jeni sërish nesër shesh? Udo. Dhe nëse mbjidhen në ditën e vjetër, do të jeni sërish? Unë shtesë, tani, kur jam apo si jam në shesh, ajo është një gjë tjetër, por Partia Demokratike mbështet plotësisht në protestën. Kjo është
nuk themi ne se kjo është një protestë qytetare dhe në këtë rast ne nuk kemi punë. Jo, ne kemi punë. Njeriu i parë që politizoi protestën ishte Edi Rama, i cili shpalli vampir të gazetarë dhe politikanë për faktin se shprehën revoltën e tyre, protestën e tyre për atë që ndodhi. Ne sot në një protestë e cila është e thirrur nga shoqëria civile. Pse ndodhet presidenti sot në këtë protestë? Kam ardhur këtu si qytetar, kam ardhur këtu si prind dhe kam ardhur këtu të shpreh dhe unë indignatën time dhe njëkohësisht dhe solidaritetin tim me të gjithë qytetarët, me shoqërinë civile që e kanë kuptuar se pa një zgjim mbar qytetar, pa një zgjim mbar popullor, ngjarje të tilla do të na përsëriten. Të mbrojmë fëmijët tanë dhe të gjithë shqiptarët, të mbrojmë familjet tona, të mbrojmë popullin ton nga një qeverisje brutale e dhunshme, e cila ka dhe luksin e përdorimit të cinizmit të edhe në ngjarje të tragjike. Si ajo që mos na prishni imazhin e vendit me turizmin më të mirë e më të sigurt në rajon. Çfarë veprimi do kishit marrë ju në rast do të ishit sot presidenti? Shkarkim, ministrat që s'kan zbatuar vendimet, kryetarin e bashkisë edhe për shpërdorim detyre, dakor? Po i pari duhet të japi dorëçe kryeministi, pa i nuk e bën dot. Pse nuk e bën dot? Sepse po të bëj këtë veprim, nuk do t'i firmos më Ministria e Financës për inxhenerator, se e tani që po flasim ne bashk, inxhenerator, pronarët e tyre që janë në kërkim, marrin lekët. Apo jo? Normale. Presidenti, ju jeni këthim politikës tani. Qarë do t'jetë hapi tjetër që do të zhvilloni ju në rrasë nuk jepet drejqa kryeministri? Hapat tanë janë të qartë, populli shqiptar ka hyrë në rrugën e liris pa kthim edhe shumë shpejt do të marrin dorë fatet e veta. Faleminderit. Faleminderit. Televizionin e shqiptarëve të Amerikës nga protesta e zhvilluar sot në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë, Bekir Sina.